ka dhënë ndëm demarçi dorëçi nga ty. Pra ai ka qen drejtues politik, përfaqësues politik i gjithë UÇK-s. Kurse Hashimi ka qen drejtori i drejtorisë politike të shtabit përgjithshëm, siç ka pasur edhe drejtori gjenjës, drejtori operacional, drejtori mjekësisë. Kadri Veseli ka qen drejtori shërbimit informativ. Po. Të drejtorisë politike të shtabit, të drejtorisë të shtabit përgjithshëm. Pra ka qen një drejtori informativ. Azem Syla? Azem Syla ka qen komandant i përgjithshëm i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Pra, deri në momentin që Syla ka qenë komandanti i përgjithshëm i ushtrisë shqiptare të Kosovës deri në momentin që u bë ministër mbrojtje në qeverinë e përkohshme. Po. Pra, Azem Syla ka qenë komandant i përgjithshëm dhe pastaj ushtrinë luftën ka drejtuar shtabi i përgjithshëm me shefin e shtabit Bislim Zyrapi, i cili e ngriti ushtrinë nga qershori i 2008-s edhe deri në fund. Qartë. Pra, këta nuk kanë pasur rol komandues, kanë pasur role politike. Në këtë shtab përgjithshëm, Jakup Krasniqi ka qenë zëdhënës i ushtrisë. Pra nuk mund të themi që komandant, se s'ka komandua, qenë zëdhënës. Për çfarë shkoi Edi Rama sot në Hagë për takuar Hashim Thaçi? Edi Rama, shikoni, simbolika e këtij takimi. Edi Rama është një sociopat. Pra kemi të bëjmë me një njerëz sociopat. Po. Totalisht. I cili bën çdo gjë dhe sociopatët janë egocentrik nga natyra. Ata bëjnë çdo gjë për të rrequr vëmendjen dhe për të mbetur në qendër të vëmendjes, pavarësisht. Para disa ditë nëse mbani mend ai tha që në Kosovë kishte rrëmuja. Pra, i quajti luftën rrëmuja, masakrat i quajti rrëmuja. Tashti shkon për takuar Hashim Thaçin, thjesht i bën këto veprime për të treguar që ky Kinc është pra, patriot. Pra, ju nuk shikoni lëvizje politike, por patologji politike. Ajo është patologji e tij. Është sociopat, një sociopat bën një veprime dhe unë do thosha që në rast se neve do ta ignoronim këtë sociopat. Sociopatët kanë tendencën që kur ignoron të vrasin po, veten, siç bëri shoku i tij ngushtë Pra, vizita tek Hashim Thaçi nuk e shikon një suport nga Tirana zyrtare, nga... Jo, nuk mund... Mund të ndikoj a i të jo, procesi? Jo, nuk ndikon do të fare Tirana zyrtare në këtë mënyrë, pra në rrasë se do të donë dhe zyrtare... Nuk lobon do të Tirana zyrtare? Nuk lobon do të për arsye, sepse gjykata nuk është gjykate Hagës, nuk është gjykate nërkomtare, është gjykate Kosovës. Është miratuar nga Kuvendi i Kosovës, është gjykatë e Kosovës, por për arsye sigurie është vendosur të qëndrojë në Hagë. Pra nuk kemi gjykatë ndërkombëtare dhe ti po bën një lobim ndërkombëtar. Si e parashikon? Pra në rast se do bësh duhet të bësh një lobim pranë qeverisë Kosovës, pranë Albin Kurtit. Për këtë rast, në rast se donte Shqipëria të ndërhynte, pra të ndikonte sadomos. Në asnjë moment kur gjykata hapi një proces për garanci për këta persona, që të rrinë në vend, Shqipëria nuk e dha këtë garanci. Pra nuk e dha as politikisht, as juridikisht. Pra në rast se do donte, unë do të isha shumë i kënaqur. Pra Kroacia e dha. Pra Kroacia tha le të vinë të qëndrojnë te neve. Po. Gjatë gjithë kohës që është procesi, pra mos qëndrojnë në burg. Po. Shqipëria nuk e dha, pra ky Edi Rama nuk e dha. Prandaj po them që lëvizjet pra e tij. Ky në vend që po ta donte ai shumë Hashimin, mund dilte garant që 30. Po vetëm për Hashimin për të gjithë ata që të vinte të rrinte në Shqipëri. Për gjithë grupin, po. Pra nuk e dha, edhe pse kjo ndoshta mund mos pranohej nga gjykata për arsye se Shqipëria dhe Kosova janë kufi dhe mund të kishte ndikime, por ama mund ta bënte këtë për të bërë edhe këtë fushatën e tij politike, pra kjo mund të ndihet totalisht fushatë politike, pa ai nuk e bëri këtë. Prandaj po them që këto veprime janë patologji të një sociopati që thjesht për të rrequr vëmendjen.